Përshëndetje nxënës të dashur, mirë se takojmë edhe kësaj radhe me njësinë e Remsimore, e cila me titull është Skeqe dhe Gazmorët. Gjë që kemi dëgjuar bashkë për Skeqe dhe Gazmorë, por kë një Simsimore do të bënë një plëcim më të gjeta asaj se qka janë dhe qka kuptojnë me Skeqe dhe Gazmorë. Fusha kurikullit gjuhë dhe komunikimi, lëndar gjuhë Shqipe, klasa 8, me mua shpëtimi se në Simsim dhenës. Rezultatet në zënët për orë mësimore janë njohja veçorive të skeqit dhe të gazmoreve, aftësimi të luajtërit skeqit të shkurtra dhe të tregure të tregimeve të shkurtra gazmore. Si fjallë kyqe janë skeq, personaj, tregim dhe në fond buzëqeshje. Do të kuptoni pse. Burim është libri gjuha Shqipe për klasët 8 faqa 75 nga Duka Gjini. Qësh skeqe dhe që janë gazmorët? Do të mësojmë si për kufizim, për dresa ne kemi parë skeqe të ndryshme dhe kemi dëgjuar në gjare që përfshien tek gazmorët, për më shumë do të mësojmë në vazhdim. Si skeqe, po ashtu dhe gazmorët janë tregime të shkurtra. Kurse më gjërësisht, skeqe është një copë humoristike e cila mund të qëndroj si e vetme, apo si pjesë e një programi humoristik. Për skeq, zakonisht merren ato copa filmike apo teatrale, të cilat në mënyrë humoristike trajtojnë të keqen brenda shoqërisë. Pra, bëjnë humor me atë që ndodh dhe që është jo e mirë brenda shoqërisë. Skeqi paraqet një ngjarje të vetme dhe si i tillë ai ndërtohet si dialog për të luajtur në skenë dhe ka pak personazhe. Si ndërtohet një skeq, do të shohim në vazhdim se si ndërtohet një skeq. Për të ndërtuar një skeq, duhet të veprojmë si në vejim, pra hapa që duhet ndërmarim. Të përcaktojmë së pari subjektin i cili duhet të përmbaj një konflikt dhe një ngjarje, si dhe të përcaktojmë vendin e ngjarjes, personazhet dhe çfarë duhet të bëjnë ato, pra është fjala për personazhet. Personazhet, unë kam inskenuar një skeq nga e-mësimi, pra ajo që ne po e bëjmë tani online, dhe nga personazhet në fjalë kam nxjerr këtë dialog mes tyre. Si personazh të parë kemi Ajanin, i cili pyet Linën se nëse i kanë ndjekur mësimet në TV. Lina, jo, sepse vetëm, jo, sepse kam pasur problem me kablorin, kurse Diari kyçet me pyetjen po ashtu se po mësimet online me mësimdhënësit si po ja bëni, kurse aty ku ja përgjigjen se po mundohemi të jemi në kontakt me ta përmes platformave të ndryshme online. Pra kjo është një skeq i realizuar me brenda 4 personazheve, që për temë ka mësimin online. Pra mënyra se si u zhvillua një skeq e keni në shablonin edhe në ekran. Kurse gazmorët janë histori të shkurtra, e që veçoria e tyre është e papritura në fund të saj. Pra, në fund të saj dhe një diçka e papritur që atë tekst e bën, atë ngjarje apo tregim e bën të jetë gazmorë. Mësuesi pyet, me çfarë shpejtësie lëviz drita, një nxënës përgjigjet. Unë nuk e di, po mund t'ju them se ajo arrin shumë herët në mëngjes. Pra edhe pas kësaj plas e qeshura, kuptohet. Për të të shtëpijes keni asgjë nga kjo njësi mësimore, unë vesh duha t'ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Mirë mbetësi.